E shikues të ndëruar ashtu si që u paralajmërova dhe në fillim të këtij edicioni këtu për të diskutuar për procesin gjyqësor të ishkrerëve të UÇK-s, por gjithashtu të edhe për datën 17 shkor të 15 vjetorin pavarësisë së Kosovës dhe një organizim të mirëpritur faktikisht nga qytetarët e vendit tonë. Këtu me ne në studio kemi Albert Magjunin, antar i Nisma Socialdemokrate. Përshëndetje zoti Magjuni, mirë se erdhët në direkt. Faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve për kohën. Atëherë, po fillojmë ndoshta me ditën e premtë, ditën e pavarësisë së Kosovës, ku ju edhe keni organizuar një tubim festiv, të quajtur Festojmë me ju. A mund na tregoni fillimisht më shumë rreth organizimit? Po patjetër, siç tashmë jeni dëshmitar të asaj që në dy vitet e fundit qeveria aktuale po tenton të shmang historinë e vendit tonë, duke mos kujtuar ata të cilët shpallën pavarësinë e Kosovës. Mm-hmm. Siç e dini, dy vitet e fundit është festuar, mirë po pa u përmendur ish-kryeministri zotri Thaçi, zëri lirist zotri Jakup Krasniqi dhe të gjithë faktorët tjetër zotri Veseli, zotri Selimi, gjithë të tjerë që sot nuk gjenden në mesin tonë. Arsyeja pse ne do të festojmë ditën e premtë të pavarësinë është sepse ata sot fatkeqësisht gjenden të paraburguar në Hagë dhe ne do të festojmë për ata. E qartë, pse atër po mendoni se po shmange? Pse mendoni që kanë kaluar 2 vite mandat në qeverisjen e Kurtit dhe janë duke u shmangur gjitha këta emrat të cilat edhe kanë kontribuar për pavarësinë e vendit tonë? Kompleksit mos bërit asgjë për vendin e tyre, i ka kop tashmë qeverinë aktuale. Ata vuan nga kompleksit sepse nuk kanë qenë në asnjë proces të rëndësishëm për vendin tonë, duke filluar nga lufta, nga procesi i Rambujes, i Vjenës, dhe tashmë ata faktikisht po tentojnë të zhbëjnë gjithçka që është arritur në këtë vendin tonë. Ne duhet të jemi mirënjohës gjithë atyre që ndër vite kanë punuar dhe kanë dhënë gjithçka që ne sot të festojmë të lirë. Ne sot gëzojmë 15 vjetorin e pavarësisë së vendit tonë, një vit jubilar. Andaj duhet të gjithë së bashku, si popull, si këmbë, t'i vlerësojmë ata që dhanë gjithçka, duke filluar nga dëshmorët, martirët, të gjitha familjet që kontribuan jashtëzakonisht shumë për lirinë e vendit tonë. Është qartë, po në anën tjetër, nëse lëm anash qeverinë Kurti, a mendoni se edhe qytetarët i kanë harruar gjitha këta emra të cilët kanë kontribuar për vendin tonë? Jo, absolutisht. Vetë ideja e kësaj manifestimi Festojmë me ju rrjedh pikërisht nga qytetarët e Republikës Kosovës. Ideja e kryetarit Lima i bashku me Reninë, Nisma Socialdemokrate ka gjetë një përkraje të jashtëzakonshëm të qytetarëve të Republikës Kosovës. Do të thotë organizimi do të jetë qytetar. Përveç as anës teknike, të gjitha pjesët e tjera janë organizim qytetar ku do të jetë një manifestim jashtëzakonshëm për të kujtuar dhe për të festuar për ata. Na tregoni pra kjo lloj tubimi festiv, a është vetëm fest, ashtu siç e keni edhe faktikisht llogon Festojmë me ju, apo do të jetë edhe një shenjë revolte, një protestë e thirrur? Na tregoni për organizimin në këtë aspekt dhe orën se kur do të organizohet. Çfarë kemi më të qartë? Në ditën e premtë, 17 shkurt, në ora 14:30 fillon manifestimi. Nuk do të jetë protestë, do të jetë vetëm një fest, manifestim për ata, ku do të jetë një LED, ku do të paraqiten fjalimet, shpallja e pavarësisë, fjala e zotit Krasniqi dhe presidentit Fatmir Sediu. Këto janë mesorët për t'i rikujtuar edhe një herë qeverisë se historia nuk mund të zhbëhet. E qartë. Në anën tjetër, përmendët edhe në fillim pra procesin gjyqësor i cili po zhvillohet në Hagë. Si mendoni që po shkon, sepse e pam që edhe sot u lajmërua që nga data 3 prill do të fillojë edhe procesi i gjykimit të ishkrerëve të UÇK-s. Si po e shihni gjithë këtë proces i cili po zhvillohet në Hagë tash sa kohë? Fatkeqësisht, gjithë tashmë jemi të informuar se atje nuk po gjykohen individët, po gjykohet lufta shlirimtare jonë. Edhe njëherë po them fatkeqësisht, sepse ata ndoshta fizikisht janë të burgosur, por populli shqiptar është i burgosur i real. Atje po na gjykohet historia. Nuk po gjykohet personalisht zotri Thaçi, zotri Krasniqi, Veselje, Selime të tjerët. Atje po gjykohet historia jonë e re. Andaj unë jam shumë i bindur se të gjitha akt akuzat që sot rëndojnë mbi ta, do të kalohen me sukses dhe të gjithë ata të kthehen këtu dhe të festojnë së bashku me neve, sepse ata janë shlirimtarët tanë, nuk janë kriminal, ashtu siç konsiderohet nga një numër, ose siç ishte babai i zëvendës ministrit të qeverisë Kurti, i cili në një postim të tij në Facebook ishte quajtur kriminal të akuzuar në Hagë. Prandaj un pres që gjykata speciale sa më parë të lirojë nga të gjitha akt akuzës shlirimtarët tanë. E qartë, në këtë rast, kur edhe thatë, faktikisht për citoj, po gjykohet historia e vendit tonë, a mendoni që qeveria e tashme po bën punë sa duhet për të mbrojtur historinë e vendit tonë, nëse jo që është jendi vetësh? Qeveria aktuale nuk e ka kompleksin dhe nuk merë fare me atë që farë pëndonë në Hagë. Për te, një deklarate, nëse nuk gaboj para
një vite e zotit Konjusa, pas që kishte një vizit, nuk ka pas asnjë lëvizje në drejtim. Kemi pas disa thirrje nga studiot televizive, sepse siç e dini ne nuk kemi pjesë e parlamentit të Kosovës, nga studiot televizive që të angazhohet një trup shtetërore për të mbikëqyrur proceset dhe për të mbrojtur vlerat e ushtrisë qytetërore të Kosovës. Asnjë hap në drejtim. Madje kryeministri e as presidentja as emri nuk jau shqiptojnë në data të rëndësishme, në turbime, në përkujtime të ndryshme, harrojnë të përmenin emrin e shtirimtarëve. E qartë, po në anën tjetër 300 dëshmitarë të cilët u paralajmëruan se do të dëshmojnë në Hagë, drejt pra ish-krerëve të UÇK-s, çfarë mendoni si po e shihni këtë 300 dëshmitar për të dëshmuar? Çfarë mendoni që po vazhdon procesi tutje është? Në cilën fazë, në cilën formë, pse 300? Faktikisht është një numër kogja i madhë, mirë po unë besoj që gjykata speciale atje dhe tjetë shumë e pavarur, nuk dhe të ndikohet nga asgjë, sepse të gjitha ato atje që rënduhen shtirimtare tonë janë vetë manipulime dhe shpifje propaganduse nga Serbia. Ne të gjithë jemi dëshmitarë të asaj që sëtë Serbia ka fabrikuar me qindra mira dokumente të cilat i rëndojnë shtirimtare tonë. Dhe unë jam i bindur që drejtësia në fundet të triumfoj. E qartë. Të kalujem, zotë Imagjuni, edhe në pjesë tjetër, sepse përmendët më herë që nuk jeni pjesë e parlamentit, po që së shkojmë në zgjedhjet të reja. A është nisma socialdemokrate e gatshme për të kandiduar për sëri edhe për të për të bërë pjesë e parlamentit? Nisma socialdemokrate është e gatshme kurdo që Kosova shkon në zgjedhje të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme. Ne faktikisht kemi filluar me disa aktivitete të ndryshme, besoj që tashmë edhe jeni të informuar në bazë të rrjeteve të ndryshme sociale dhe aktiviteteve tona. Nisma është e gatshme, ka filluar edhe me reforma të brendshme dhe kemi arritur një stat të ndryshëm. Përveç kësaj, kemi shpallur edhe një iniciativë Fronti për Bashkët Demokratik, ku i ftojmë të gjitha subjektet politike që ndjejnë që Kosova është në rrezik, që ndjejnë që Kosova ka nevojë për një frymë të re qeverisë në vendin tonë, përveç partive politike, po ashtu të gjithë ata persona të cilët e ndjejnë veten që kanë për t'i dhënë kontribut vendit të tyre, janë të hapur të bashkangjitit Frontit për Bashkët Demokratik. Përmendët të gjitha ta qytetarë të cilët ndjehen se janë në rrezik nga çfarë? Nga qeverisja aktuale. Sa, mendoni që jemi në rrezik si popull nga kjo qeverisje? Absolutisht, po asnjëherë ma keq, Kosova nuk i ka pasur punë në 20 vitet e fundit. Në çfarë aspekti ose ndoshta vetëm na shpjegoni më detajisht në cilat sektore kemi pasur e kemi punën shumë më keq? Shumë keq e kemi punën në ekonomi. Për shembull 700 milion euro nga investimet kanë tepruar, ose nuk janë shfrytzuar. Aja ka luksin Kosova të mos futën mjetet në investime? Nuk e ka. Kosova nga marveshja ose nga bisedimet në të kaluarën në Serbin, ka qenë një pikë kyqe. Nuk ka marveshje pa njoje. Sëd nuk ka të bëj me njoje. Lidhet vetëm për asociacionin. Sa mendojnë që kjo marveshje nuk do të përfundoj me një njoje reciproke? Absolutisht jo, ju e keni po dhe kryeministrin. Realisht, është e kohë të krahasohet Albini opozitës me Albinin e qeverisë. Sot duhet të krahasohet Albini i të ejtës me Albinin të Hanës. Se ashtë? Sepse Albinin i të ejtës, të që ne kemi bu drafti, ne kemi biseduar, do të negociojmë, do të shohim se çfarë do ndodhë. Ndërsa Albini të Hanës tha, marrëveshja është tek i të rrëlivit. E qartë, pra këto po kalëzën që Albini dhe që ka ndryshun nga Albini i opozitës, Albini ka ndryshun nga Albini i dot i të ejntës me të Albini në të honës. E qartë, në këtë rast, nëse po i thyrin të gjithat atë rinë të cilë të ndijen të rezikuar, dojnë ndryshem e tjere tjere, a mendoni që do të garoni, do të shkoni në zgjidh faktikisht të vetëm, apo do të keni ndo një bashkëpunim me do një parti tjetër, a e keni menduar edhe këta? Nisëm sepse Fronti Demokratik i jep këtë mundësi. E qartë, po me këtë do të bashkëpunoni të Sinisma Socialdemokrata? Të gjithë ata. Të gjithë ata të cilët janë të gatshëm, të kontribuojnë për vendin, që e ndjenë peshën dhe rëndësi. E pa ta fjallën për partit, qofshin pozit ose opozit, me cilën partit do të mendoni që Nisma do të ishte më në koordinim me synimet dhe projekte të tërë të ardhshme? Qëra, kjo është, ne kemi obu Frontin Demokratik e kemi kriju si mundësi për bashkimin e vlerave kombëtare, vlerave patriotike, gjithë ata që e shohin veten që kanë mundësi të kontribuojnë në disa sfera të ndryshme në qeverinë e Republikës Kosovës, në vendin tonë përgjithësi.
Pra, na, unë personalisht dhe asë nisma nuk janë lejo me vetës të flasin për subjektet e tjera, sepse ato kanë një kryetore, një kryesit, se atë vendusin se ato duhet të bashkëpunojmë apo jo. E qartë, mirë po kemi parë, sepse po ju parashtroj këtë pytje, kemi parë kryetarin e nismës, Fatmir Limaj, që është afruar ndoshta me disa nga krerët të themi të PDK-s. A do të shohim ndoshta një bashkëpunim në të ardhmen me këtë parti? Kryetari Limaj, si që dini, ka miq dhe bashkëpunëtor edhe nga e kaluara në PDK. Andaj edhe takimet janë miqësorë dhe shumica e takimeve kanë qenë si festat të kaluarës e tyre. Në ato tubime nuk është biseduar për politikën, mirë po gjithçka mund të ndodhë. Mund të ketë bashkëpunim, mund të ketë një bashkim ndoshta me PDK-n atë. Mund të ketë ndonjë koalicion ose mund të ketë edhe një Front i Përbashkët Demokratik. E qartë. Atëherë zoti Magjuni, ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe pjesë që ishit në direkt. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ne po shkëputemi me një blok të shkurtër marketingu e do kthehemi me pjesën qendrore këtu me deputetin